Organizohet turneu ndërkombëtar i futbollit në plazh. E Ulqini i pret gazetarët sportiv, Artoni jon, Artani është atje. E ndërsa që Artoni ne pas kemi në lajm e mbrëmje. Kështu që po, Artan Muaxhirin e kemi Kemi dërguar Artona, në Artona sa dush. Po, Artan në Ulqin. Në Ulqin aty ku nuk e di sa të shojmë këtë pamje na kthen shumë mbrapa, po edhe na kujton ato ditë të mira të fëminisë ku kemi bërë plazhin në Ulqin. Jo, s'po ndëgjojmë. Artan, mëngjesi. Pritet të ndodhë këtu në Ulqin gjatë ditës së djeshme, por edhe ditën e sotme, siç e thatë edhe ju, në Ulqin do të jetë në kuadër të garave të shumta të cilat janë organizuar me qëllim të promovimit të aktiviteteve të ndryshme edhe turistike por edhe sportive. Kësaj radhe në vazhdim e kësaj Ulqini ka pritur gazetarët nga Mali i Zi, nga Bosnia Hercegovina, nga Shqipëria, por edhe nga vendet tjera si skuadra e Maqedonisë së Veriut dhe ajo e Kosovës. Drejt për drejt nga para kalas, pas ditës së parë të garave të cilat u zhvilluan dje, sot jemi me Gzim Ajdinagën, i cili u dhesh me organizatën turistike të Ulqinit dhe iniciator që përmes kësaj forme, përmes ftesës që i ka bërë gazetarëve të sportit, të promovojë turizmin dhe të bëjë diçka pak më ndryshe. Gzim, dita parë shkoj për mrekulli, çka pritet të ndodhë sot? Njëherë, mirëmëngjesi, përshëndetje Kosovë, Ulqini ju përshëndet dhe ju falënderoj për gjithçka që bëni. Atëherë Artan, ti e patë një hyrje sa pyetje aq përgjigje dhe nuk e di a mbeti diçka pa thënë, por mirë tha, dje ka qenë dita e parë për sa i përket turneut të gazetarëve sportiv. Është ky një manifestim i cili është në, domethënë, ditjet e para që organizata turistike e çmon me vlerë për të qenë gjithmonë në hap për promovuar sa më tepër dhe sa më mirë dhe mënyrë dinjitoze ofertën e Ulqinit për verën 2021. Dhe në rase dita shifet nga mëngjesi, edhe dita sotme do tjetë shto, unë mendoj se sot në plazhin e Safari, ku do tjetë edhe dita dytë e garës të ju gazetarve, pra ku do të mëhet edhe ndeshja finale, dhe besoj se do të shkojnë mare mirë, çdo gjë. Atëherë, ashtu si që kemi filluar në maj, duke falemderuar medjet e Kosovës, pra kur isha edhe në emision në televizionin e huj, ka qenë emisioni i parë, dhe si duket ka qenë dorë marë, kemi shënuar rezultatet mire përsa i përket majit, uroj që të shkojnë kështu, pra ne do të kemi edhe manifestime tjera, për posë kësaj që thash përsa të ka të bajnë me tërneur beach soccer për gazetarët, të djelen në këte ambient ka qëte për të mirë në muret e ilire të kalas vjetër të Ulqinit, do të jenë edhe netët e klipeve të muzikës shqiptare dhe jo vetëm, sepse aty do të marrin pjesë edhe këngëtarë të njohur, të cilët kanë marrë pjesë në Eurovision nga Bosna, Maqedonia dhe Mali i Zi. Dhe pra Ulqini me manifestimet kulmore, kulturore në një mozaik të përgjithshëm duke gëshëtuar vlerat për turizmin, por edhe kulturës, besoj se ka arsye në ekuacion të përbashkët, thonë vetes se jemi në garë, pra në vendin e parë që si vjet Kosova dhe më tepër se çdo herë të orientohet ka Ulqini. Unë e këtë e di sepse mendja është nda, dhe me thanë e keni shumë të letë, por ata që ala presin, letë vinë për këto ditë që dhe mos qeshorit, sepse unë e që i qeshorit një prej mujve më të rahatshëm për pushim, dhe normalisht korrik gushti që ma Ulqini për sa vite ka shënuar edhe rekorde, ku një masën matë madhe qytetarët e Kosovës e vizitojnë Ulqinin. Gzim, falënderit për këtë lidhje të shkurtë. Do të jemi sot edhe me pjesën e finaleve në te plazhi i Safarit pas një dite të bukur që patëm edhe dje. Faleminderit edhe njëherë për shëndetje të gjithëve në studio, por gjithë Kosovës dhe tjerëve që na përcjellin nëpërmes televizionit tuaj. Faleminderit shumë. Gzim Ajdinaga, drejtori i organizatës turistike Ulqini, së bashku me mua tash do të jetë Skënder Rexhu, drejtori kryetari i organizatës qeveritare Montenegro Pro Beach Soccer, i cili është kujdesur edhe për ftesat për ekipet mysafire, por edhe për gjithçka rreth organizimit. Skëndo, ke qenë i kënaqur si shkoi dje? Mas pari të dhe unë dhe të falenderoj dhe ekipit Kosovës, televizionit Kosovës, rrëtë të kështë, më thanë si në kanarë, dhe më thanë, tanë kohën të në njekin, knaqën kina qenë edhe me ftesën, dhe më thanë, se dhjetë se ishë kampioni e Evropian, dhe tanë gazetarët sportiv janë të rëntumun në kampioni e Evropian, si janë shkojnë për para për kaditje për ndjekë kampionatën. Por ashtu u shkyqen dhe orde në Ulqin, dhe më thënë, për shumë, se ka shumë mund, dhe më thënë, më ardhë në këtë në vendiment.
e dje shkoj bukur, do të thonë pjesëmarrës janë Bosna, Maqedonia e Veriut, Kosova, Shqipnia, Mali i Zi, u doshë dhe Kroacia, do të thonë EVSVC Bosna 2, dhe shkoj bukur, e presne që kështu të jetë edhe sot. U pa sot si dje, si për shumë dhe Kosovës diti mu gjithë në këtë në futbol në ranë, e pashë në Kosovë si atje lushin shumë bukur futbol të patën që shka të repër, ta? Rëna është pak më ndryshe. Pa, ndryshe se këse në topi... Jurënin sukses edhe sot ekipe, sepse jemi sekundat e fundit. Sot, jurënin sukses, Shqipnia me Malin Zid, 11 ora do të tujnë në gjithë finale, dhe besoj si do shkojnë bukur, do të qenë sonte një natë të bukur gala në Karizëm. Sot dhe duhet një plajë safari dhe besom se një shëtitje manije i kena pregatit të gjithë gazetarve si ta vizitojnë dhere të Vardanosi, dhe më thonë një program edhe sportit, edhe kulturës, edhe të shofin pjesë të Ulqinit, se Bosna ka shumë vetë për tyre si s'kanë qenë me Qedonisë, nuk kanë qenë kur, dhe kanë me përfësumën edhe me organizim, edhe me tani janë të na që shofë dhere tash, edhe shumë bukur të jetë. Edhe juve, faleminderit se erdhën direkt, si na keni mu Edmondit, dhe ta përshëndes e miku jem, miku në jem Fejk Fedhin, si ka ardhë me Fenik, si ndikur në Ulqin, ka bo hapët e pare me pru ekipet në futsal, dhe të shkini vazhdo ju. Faleminderit shumë. Faleminderit i juve. Skëndër Reza, për të mbyllur këtë lidhje të drejt për drejt nga Ulqinim, ka që sa i përket, kalëm linjen të studio. Faleminderit Artan, faleminderit shumë nga plazhi i vogël. Sa bukur është kjo pamja këtu. Edhe me kalon në propavis. Po zgjosim atë për Martonin se duket që nuk po na dëgjon, kështu që po e përmbyllim këtë komunikim, edhe ashtu që kemi fiks në kohë për lajmet apo. Për lajmet. Shkëputemi tani nga studioja jon. Kalojmë tek RTK3 për ndjekur edicionin e lajmeve të orës 9.